Ti ke job, ti ke marrë një job nga tatimet, por ti nuk mund të shpëtoje nga Why Not pa e marrë dhe një job 40 milionçe nga Why Not. Nga ju e paguaj me qef unë. Të lutem gjoba! Marsi është muaji ofertave, marsi është muaji surprizave, ke dy oferta, një job nga shteti dhe një job nga Why Not, nga tatimet, për qef. Për qef. Nëse të gjitha tatimet do ishin si zonjusha në fjalë, do më thënë... pa tjetër të lutem. Dhe ashtoja dhe një... Unë... Këtë gjobën që është qashtë një mëgjes dhe gjëndesh me minus 20, unë do t'i vë një plus këti minusit të tu. Dhe mama da kanë thënë gjithmonë, atë që ja uronë shokut të ndodhë ty më pas. Kështu që këtë minus 20 unë do t'a bëj plus 20 dhe do jetë një plus për gjitha ta të rinë që vazhdojnë besojnë akoma të këndrat e tyre, për gjitha ta të rinë si përmarët që... Si po marrë në tyre, duha të ngrejnë në Shqipëri dhe jo për te kufive. Po e vë dhe firmën... Firmose, firmose, Arbër Çepani, gjoba, gjoba nga Why Not, të lutem rej fotografit, sëmsa të gjoba është të tërore, nuk kërse doja venë veshë njerëzit, sësa doja venë kësaj gjobe. Kjo është gjoba e famshme, Why Not. Falim derit, Arbër. Të do të mbaj në hyre të biznesit. Gjitha ta që do fude nga pas, dhe më thëmë të kuptojnë se në shfar butaforie jetojnë.